Mirë, ishte shumë shqetësuese, Flori, faleminderit se ti më bën surprizat vazhdueshme të kësaj natyre në fakt, por është trisht, sepse po kemi një rritje galopante nga gjitha anët dhe Zot na jep durim që ti përballojmë këtë rritje. Jo, është Zot na jep lek që përballojmë shumë të lartë nga trondi. Zot na jep lek, a mund të jedhi Zoti lekët nga qielli? Kjo është një dilemë shumë e madhe. Megjithatë ne në këtë pikë të fundit të programit Mirëmëngjes Shqipëri do të japim një fokus të veçantë asaj çfarë ndodh në vend, jo vetëm në referuar rritjes së çmimeve, ku është një problematikë theksuar dhe sjell shkak pasojë edhe probleme të tjera, por edhe në atë çfarë ndodh në rritjen e kriminalitetit. Dhe sigurisht, kur ngrihet dorë ndaj gruas, do diskutojmë gjithësisht për këtë tem referuar dhe ngjarjes në Roskovec, ku për fat keq vjerri ka vrarë pra nusen e djalit, me pedagogen Joy Jakaj, edhe në kuadër të eksperiencës së saj të kaluar si drejtoreshe burgut të grave. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes dhe faleminderit për ftesën. Realisht po ju ndiqja pak para se të futesha, falë edhe njohjes që kam me ju prej vitesh. Jeni një çift që komportohen në mënyrën më perfekte. Pastaj bukuria, gjatësia, kjo janë... Je sigur. Jam shumë sigur. Je sigur. Nuk e ndonjë kritikë e vërtetë. Jo, dhe më pëlqeu kjo pjesa, sepse unë përveç se kam drejtuar burgun e grave, kam drejtuar dhe një televizion dhe e njoh shumë mirë median. Dhe humori dhe ajo grindi që jepni në mëngjes ishte perfekte. Faleminderit Joy, faleminderit. Kënaqësi shumë dhe të kemi dhe të flasim në studio së bashku pikërisht për një temë sensitive kohët e fundit, siç është edhe vrasjet e grave që po ndodhin për fat keq. Ashtu si kundër tha dhe Matilda, kemi pasur ngjarjen e Roskovecit ditët e fundit, ku ka qenë një vrasje për shkak të një nuk ka as vetë nuk e di personi i cili ka bërë krimin, në fakt për të thënë vërtetën, sepse është bërë kjo vrasje. Në mëngjes është shumë e vështirë në fakt të flasësh për tema të rënda dhe për tema me dhimbje brenda tyre, sepse ndoshta audienca rritet, por shpirti njeriu mbetet paksa i vrarë brenda vetes dhe kjo më krijoi atë dilemën, vi apo mos vi sot në mëngjes për këtë emision, por ne duhet të flasim më shumë për fenomenin. Unë mendoj që në Shqipëri duhet, paktën në gjitha televizionet shqiptare, duhet ndërtuar një format për të ndërgjegjësuar gratë se si duhet mbrohen nga dhuna. Në të shumtën e rasteve, unë kur kam drejtuar një institucion vuajtjes së dënimit, e kam hasur, e kam dëgjuar nga rrëfimet e tyre që ato dhunën e kishin pranuar sistematikisht ndër vite. Dhe dhuna e ushtruar nga ato në mënyrë permanente, i kishte sjell momentin e papritur të krimit dhe gjendeshin pas dyrve të hekurave të një burgu që unë realisht jam duke sjell një libër në treg për historitë dhe dhimbjet dhe trishtimin që kanë kaluar ato vajza dhe gra. Dhe shumë mirë po bën. Dhe pikrisht për këtë po mendoja që ta thoja sot, gjej rastin në televizionin shqiptar, më qenë se televizion që ndiqet në gjithë botën, që të gjithë televizionet duhet krijojnë një format tek i cili të bazohen ndërgjegjësimi i vajzave dhe grave që ti duhet ta ngresh zërin. Ne për fat keq kujtohemi sigurisht do të fenomenin. Zgjat 3 ditë dhe harrohet. Pas një jave fillon jeta nga e para. Jeta nga e para, ndodh krimi tjetër e kështu me radhë. Tani, nëse i kthehemi rastit, të mendosh që ajo ishte vetëm 30 vjeçë dhe kishte lindur 3 fëmijë. Sa vajza 30 vjeçë që në Shqipëri, të cilat janë arsimuar dhe nuk e kanë menduar akoma të fillojnë familjen, sepse ato paralizohen në karrierën e tyre, në arsimimin e tyre, në kualifikimin e tyre. Ndërkohë ajo është me 3 fëmijë. Dhe kam ndjekur dje shumë, si shtam pak më parë, që 3 ditë zgjat dhe harrohet edhe fillon historia tjetër. Saga e vuajtjeve po në të njëjtën pikë. Pra nuk marrin, nuk merr as policia e komunitetit masa, as po themi prokuria, gjykata për një urdhër mbrojtje, por edhe ndoshta ka halka zinxhir që ka... Çfarë faktorësh për shembull, një ndër faktorët në Roskovec, në gjithë firin ka vetëm dy prokuror. Tani dy prokuror kanë pamundur që të krijojnë gjithë të mbulojnë gjithë zonën me kriminologjinë që ndodhin, sepse për hir të vërtetës në zonat rurale ka
ka vepra penale më shumë se në zonat urbane, dhe pse zonat urbane janë dhe shumë më populluara, atë janë reflektuar më tepër në zonat rurale për shkak të pamundësisë ekonomike, për shkak të varfërisë, për shkak të mosarsimimit, për arsye të martesave shumë të hershme dhe shumë të reja, pra ajo mund të jetë martuar 17-18 vjeç. Me bashkëshortin e parë s'ka pasur marrëdhënie si duket të mira, të shëndetshme dhe ne s'kemi pse të gjykojmë një vajzë që ka pësuar një divorc dhe do të ndërtoj jetën nga fillimi. Ndoshta ajo ka pasur problemet e veta edhe në mënyrën se si është edukuar, sepse shumë nëna vajzave ju thonë që ti duhet të adyrosh dhunën, dhimbjen, të ulësh kokën, të dëgjosh vjerrin, të dëgjosh vjerrën, bashkëshortin dhe edukimi në familje është gjithçka që duhet nis nga fillimi. Dalim në përfundimin se paranalimi i vrasjes së grave do të shkonte paralel me emancipimin e saj. Pra nëse do të kishim një shoqëri më të emancipuar, vajza e gra që të kërkonin të drejtat e tyre, që të zgjidhin me shumë kujdes bashkëshortet e tyre të ardhshëm, familjet ku ato do të bënin pjesë etj. Me radhë, do të duket sikur do të kishim më pak krime ndaj grave apo jo? Absolutisht, e njëjta gjë ndodh në prandaj thash në zonat rurale ka më shumë vepra penale dhe krime ndaj vajzave dhe grave. Kemi parë në qytete. Ato kemi pasur pa fund, as nuk diskutohet, por në raport, se unë kam parë dhe statistikat për shkak të librit, në raport me, edhe pse numri popullësisë është shumë më i lartë në zonat urbane, në zonat rurale, krimi është më evident, sepse dhuna është sistematike dhe për shkak të dhunës opinionit e Sedrës ndonjëherë nuk joj me të drejtë në krye të fjalës përmendë edhe eksperiencën tuaj si drejtuese dhe shpeshherë si drejtuese e burgut të grave dhe shpeshherë jeni hasur edhe me historitë trishta të tyre pavarësisht se ndoshta nuk jemi në kushtet e një perfeksionit të sensibilizimit të mos e pranojmë dhunën, sërish ka referenca nga vetë gratë që kërkojnë urdhër mbrojtje, marrin guximin për ta stopuar dhe për të u shkëputur nga një burr i dhunshëm apo problematik. Për fat keq rezultatet janë ato që shkojnë prapë në humbje jete. Çfarë do duhet tjetër? Deri ku do duhet jetë solide shoqëria jonë? Pse vrasin burrat shqiptar? Matilda, në pamje të parë duket sikur shoqëria është emancipuar. Në qoftë se ti futesh problemit në thellësi, atëherë ti duhet kuptosh që në raport me para vitet 90, ku një pjesë e mirë e grave pa i hyrë në historisë se çfarë punësh ishin të punësuara. Kurse sot ke shumë pak gra dhe vajza në zonat, sepse gjithmonë kur dalim në televizor, televizionet janë në Tiranë shumica, dhe ne i referohemi më shumë metropolit dhe qyteteve të mëdha. Po sa shumë vajza dhe gra ke në ndhunë në gjithë zonat rurale të Shqipërisë, në fshatrat më thella, të pa deklaruara, që nuk kanë mundësi, ato shofin vetëm idhull një personazh që del në televizor, por nuk e kanë idenë se si duhet arritur deri aty, se si duhet largosh nga dhuna, se si duhet ta fillosh gradualisht me arsimimin tënd, me kërkesat e tua, dhe mendoj që shpesh herë pa dashur tani të fajsoj gratë, por edhe po kthehem në një akuzuese. Gratë duhet kërkojnë më shumë tek vetja, duhet njohin lirit dhe drejtat e tyre. Ti nuk ke vetëm detyra, ti ke dhe lirit dhe drejta, dhe të drejtat janë krahas detyrave që ti ke realizuar, dhe nëse ti nuk i kërkon, ato absolutisht asnjëherë nuk do të realizohen. Unë i referohem vetes këtu në moshën e adoleshencës, kur po privohesha nga një arsimim të cilin unë e doja pa tjetër. Dhe këmbgulja ime jashtëzakonshme ka bërë që prindrit e mi, dhe pse ata e kishin kauzën e arsimimit një ndër gjërat më të rëndësishme të jetës tyre, por për shkak të një ceni të vogël në biografi, mua më rrezikoi arsimimi dhe isha i vajzë që kisha ëndër të arsimohesha, e kam kërkuar me këmbgulje, pse po e sjell rastin tim në këtë moment, për të dhënë një mesazh që nëse ti e kërkon, unë e kam kërkuar para viteve 90 dhe e kam realizuar dhe jam arsimuar dhe nuk kam pushuar krahas lindjes së vajzave dhe rritjes së tyre, unë kam vazhduar me kualifikime dhe shkolla të dyta dhe me mbrojtjen e masterit e doktoraturës, pra nuk jam mjaftuar. A kam hasur në vështërsi? Po pafund, gjithkohës kam hasur në vështërsi, sepse njëkohësisht ti do të bësh dhe nënë, do të realizosh edhe veten në karrierë. A janë paralizuara gratë që bëjnë një punë të dytë në familje? Jo, sigurisht nuk janë paralizuara, janë të realizuara, por të gjithnjit duhet të luftosh për të drejtën tënde që po marr një rast të vogël fare. Një nga këto ditët, unë kam drejtoj qendër sociale.
Një zonjë mu afrua dhe më pyeti për djalin që studion kitarë aty të qëndra që drejtoj unë. I them, ku punon, sepse një zonjë kuruar mire, veshur, bukur. Thot, më ka pëlqyer shumë dhe dua ta rrëfej sot. Thot, unë punoj punët e shtëpisë. Mbaj fëmijët dhe i edukoj ata dhe i drejtoj në jetë. Por, burrit, vjerrës dhe vjerrit, vazhdimisht thot, i them që kjo puna ime është e papaguar, por është një punë shumë herë më voluminoze se sa puna që bën partnerin bashkëshorti im tetë orë për të sjell të ardhur ekonomike. Pra, nëse bashkëshorti sjell të ardhur ekonomike dhe ti bën kurimin e gjithë familjes të fëmijës e ndjek në arsimimin e ti dhe në kurset e asaj o sa ti është dyfish më vështirë, ti duhet ta demonstrosh dhe ta thuash këtë, që unë po bëj një punë, kjo nuk është punë që sjell të ardhura momentale, po është një punë që siguron të ardhmen e fëmijëve të mi dhe unë kam ndërtuar familje të shëndosh, por në qofë se ti ke ndërtuar një familje të shëndosh, atëherë ti ke dhënë shoqërisë një aset. Dhe që këtu duhet filloj edukimi i familjes. Pra, një grua që ka qasjen për të shërbyer familjes, ajo nuk është e papunë, është e punësuar, e vetë punësuar, me kohë të plot, por ajo duhet ta deklaroj vazhdimisht para familjes, para shoqërisë që unë po bëj një punë të shëndetshme. E qartë, ama Gjoj, nga krau tjetër, si falë dhe eksperiencës që ju keni pasur në burgun e grave se drejtoresh, keni parë dhe anën tjetër të medaljes, e grave që vrasin. Të gjitha kanë qenë të dënuara konkretisht për vrasje apo edhe për krimet e tjera. Pra, çfarë detyron një grua që të shkojë mbrapa hekurave kohë të sot? Ka disa lloj vepra penale. Kategorizohen veprat penale të rënda, të mesme, të lehta sipas lloj të krimit që ka kryer ose veprës penale që ka kryer. Po flasim për kryesisht. Nëse flasim për veprat penale të vrasjes, atëre vrasjet janë nga më të ndryshmet dhe ato kategorizohen, pastaj duhet një emision i tërë për ta sqaruar, kategorizohen në disa lloje, por më së shumti unë kam hasur gra që kanë qenë të parsimuara që as shkrimin e emrit tyre nuk e dinin. Nuk përjashtoj që ka pasur edhe raste që të grave të arsimuara dhe me këtë rast dua të them që ka shumë gra të arsimuara në Shqipëri që për shkak të mendësisë, maskilizmit dhe opinionit akoma të ngelur në kohrat e po themi shumë të hershme, vazhdojnë dhe ruan brënda vetës, e ruan e akumulon dhe një ditë prej ditësh vjen momenti që ai presion, ajo dhunë e ushtruar sistematikisht mbi trurin dhe trupin asaj zonje, shpërthen në një krim. Krime pastaj ka pasur nga më monstruozet, me armë të ftohta, me vaj, me thika, me armë. Si arrin të dalë një grua mbas vojtjes së dënimit? Si rehabilitohet? Unë e kam pasur sfidën e punës time, rehabilitimin e tyre. Në fakt dhe jam marrë shumë me aktivitete. Ministri i Drejtësisë i kohës tanishme kam vënë re që ka iniciuar shumë aktivitete dhe punësime. Do të thonë, unë e kam pasur që në kohën që kam drejtuar unë, një ndër sfidat më të mëdha të sistemit duhet punësimi i të dënuarve në mënyrë që të rehabilitohen dhe lidhja midis drejtuesve të institucioneve dhe bashkive dhe njësive administrative në përgjithë Shqipërinë që kur të lirohen, ato të krijohet një jetë më e qetë, ndryshe do kthehen në recidivist, pra në përsëritës të veprës penale. Shumë shkurt Gjoj, bën gati librin kur botohet, kur del në treg dhe mendoj ishte gati për 8 mars Matilda, por nuk e nxora për arsye se kishim plan diçka tjetër, një aktivitet me librin grua që ka një vit që është në treg dhe libri i ardhshëm do jetë një libër besoj shumë dobi për urës dhe për ta lexuar dhe për. Do kemi një ftesë në studio në momentin që do ta lançosh në drek. Faleminderit. Faleminderit shumë Gjoj që ishe me ne. Biseda me ju. Faleminderit. Do të qeras me një këngë sot Matilda. Pa folur. Me një kafe sot. Me një këngë, me një këngë. Me një këngë, jo me kafe. Me një këngë, e meriton. Faleminderit. Faleminderit, jam më qeras. Edhe Gjoj madje këtu. Ço, të çojmë të dyja, duhet të kërcejmë ne. Po, për ta mbyllur siç duhet fundjavën, do të ndjekim tashmë Ronela Hajatin, e cila do na përfaqësojë së shpejti në Eurovision dhe ndërkohë bashkë miru pafshim fundjavë të mbarë.